Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Krishtin Gashi dhe ju jeni me emisionin e parë të Drejtësia në Kosovë për vitin 2015. Në vitin që e lan pas, pati shumë pak përmirësime në fushën e sundimit të ligjit. Vendi mbeti pa krye prokuror. Gjykatat vazhduan të mbesin pa gjykatës. Policia me gradimet pa kriter dhe pushtim të stacioneve policore. Shërbimi korrektues me arratisjen e të dënuarve. Sonte, do të tentojmë që në shumë t'i kujtojmë babadimnit se çfarë do të donim të shihnim si zhvillim në fushën e sundimit të ligjit. Së pari, presim që në gjykatat tona të shohim numër të shtuar të gjykatësve. T'i kujtojmë dëshirat dhe nevojat nga viti që e lam pas. Do të bëhet qartë se disa herë ne kemi folur për këtë çështje dhe jam prononcuar publikisht në media të ndryshme, por besoj që tani edhe gjitha organet e dinë që nga Këshilli Gjyqësor tutje se kjo gjykate që mbulon territorin më të madh të Republikës Kosovës dhe ka dhe disa kompetenca ekskluzive që nuk i kanë gjykata tjera, ka një numër të gjyqtarëve që është vetëm gjysma e atij numri që do duhet të ishte për përmbushjen e misionit të saj që e ka. Kur tham gjysma, duhet të bëhet të qartë edhe një herë se ne numri të landëve që kemi në punë është i pothuajse ai numri i landëve cila me këtë numër gjyqtarëve që e kemi, nëse sot do mbyllim derën, këtë fjalë do ta ndëgjojnë dëgjuesit edhe për të satën herë. Nëse sot e mbyllim gjykatat dhe nuk pranojmë asnjë land më tutje për 5 vite të ardhshme, ne kemi punë do të thotë në kapacitetin e plot me këta gjyqtarë që janë. Dhe kjo do të thotë se ne duhet spaku të kemi edhe një numër që është gjysmë e këtij numri që kemi të gjyqtarëve. Do të thotë ky është një numër minimal e kjo i bie që duhet të kemi edhe rreth 50 gjyqtarë në punë që të jemi ata që duhet jemi. Kem nevojë në Prizren për shembull që një vjet e kemi një gjyqtar që e ka lëshuar punën, nuk është plotësuar një punës krime të rënda. Kem Sarek një rast ka vdek ndjeri Abdel gjyqtari edhe nuk është plotësuar ai përkundër kërkesave që kemi bën. Kem nevojë edhe për gjyqtar në divizionin e kundërvajtjes se kemi një numër të madh të landëve, mirë po na thojnë se ju Prizreni keni gjyqtar numër të mjaftueshëm dhe nuk realizohen kërkesat. Me pru gjendje normalitet edhe sa gjykatë si duhen Prizreni? Me pru gjendje normalitet, Prizrenit i duhen edhe 5 gjyqtarë. Po ashtu, të mos harrojmë edhe dëshirat dhe kërkesat e prokurorëve. Ne që ende besojmë në babadimër, besojmë se Kosovës do i bënte mirë nëse disi ndodh që të shtohet numri i prokurorëve efikas. Ne momentalisht në krimet tona kemi 12 prokurorë, kurse në krimet për të mitur i kemi 3 prokurorë, që mungon një pjesë e numrit tyne, kurse në krimet përgjithshme kemi 12 prokurorë. A mjaftojnë këta prokurorë me kry punën në Prishtinë? Unë mendoj se këta kom përmend edhe një herë në bazë statistikave që e ka nxjerrë Këshilli Prokurorial, ne minimume domosdoshëm numrit të prokurorëve duhet ta kemi 68 prokurorë për këtë prokurori të melor. Sa i kemi për momentin? Momentalisht deri me sot kanë punuar 26 prokurorë. Tani na ka ardhur një prokuror që ka qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës specializim. Tani janë 27 prokurorë që kryejnë land. Me mua bëjmë 28 prokurorë. Dhe sa prokurorë vijnë Gjilan? Po realisht është lejuar edhe një numër i prokurorëve. Ne kena diskutuar Këshillin Prokurat të Kosovës, është lejuar një numër aty rreth 25 prokurorëve, do të bëhet shpërndarje aty në prokurorëve. Unë mendoj se kjo prokurori do të ketë spoku edhe 3 prokurorë tjerë vetëm në departamentin e përgjithshëm, dhe pak a shumë jemi në gjendje të mos shtyjnë eventualisht gjykimet apo mos kryejnë akuzat tona që kemi dorëzuar për dek gjykatave themelore në Gjilan, dhe të ketë një efikasitet më të lartë, një prezencë prokurore me kohë më të gjatë edhe në për këto salla gjykimit të gjykatës themelore Gjilan. Unë edhe në raportin vjetor që kam dhënë për vitin 2013, edhe për 3 mujorin e parë të viti, unë kam kërkuar që urgjentisht edhe 3 prokurorë të bashkangjiten kësaj prokurorie. Edhe pse gjatë viteve të kaluara, një investim i madh është bërë në zbukurimin dhe adaptimin e hapësirave ekzistuese të ndërtesave të gjykatave dhe prokurorive, kërkesat e zyrtarëve ligjor të komunës së Mitrovicës është që më në fund të kenë mundësi që punën e tyre ta kryejnë jo nëpër kafene, por në ndërtesën e tyre. Ndoshta po bëna pak e tepër se çdo herë kom përmend këto kushte çfarë punon gjykata themelore në Mitrovicë. Edhe pse ndoshta për dikon është e panjohur ky fakt, po unë mendoj që nuk është i panjohur ky fakt.
që 6 vite kjo gjykatë është duke funksionuar në ndërtesën e gjykatës së Vushtrrisë, e cila ndërtesë nuk i plotëson kushtet as për degën e Vushtrrisë, se mos flasëm për krejt gjykatën themelore në Mitrovicë me gjithë degën e Vushtrrisë, plus krejt prokuroria themelore në Mitrovicë. Dhe prokuroria themelore në Vushtri me gjithsej 10 prokuror, dhe nëse nuk gabuam 40 anëtar tjerë të stafit ndihmës, punojmë këtu në Vushtri, në këtë zyrë dhe një zyrë me vogël që është një kat më lart, e që gjithsej besoj që nuk e kalojnë atë 40 metra katror. Qysh po janë zënë me punu këtu? Si po shihni, 20 vjet me një zyre. Po e shohim kushtet që i keni këtu, po na tregoni qysh mundi me marrë në pyetje një person ndryshum këto zyre, ku i merrni në pyetje? Faleminderit për pyetjen, ndoshta jeni vetëm gazetar që më keni bërë drejt për drejt këtë pyetje, meqenëse sigurisht po shihni edhe kushtet ku punojmë. Gjitha marret në pyetje, me përjashtim të aty në raste që thash më herët se i kemi disa zyre në polici, merren këtu në këtë vend ku po shihni. Nëse janë rastet ndjeshme kur merren pyetje të miturit apo edhe në një rast kur duhet përjashtohet publiku ne ikim, ndërsa në gjitha rastet dalim në korridor ose dalim diku në restoran pim kafe derisa kryhet. Në atë kohë punoni? Nuk punojmë, s'kem ku. Në qytetin me kriminalitetin më të madh në vend, në Pej, prokuroria nuk u lodh shumë për të zbardhur vrasjet. Gjatë viteve të kaluara, këto raste u deleguan në prokurorinë speciale në Prishtinë. Edhe përkundër kësaj, këto raste pritën të gjykohen në Pej. Por shikues të nderuar, gjykata pejane, nga e cila pritet të gjykojë kriminalet e rangut të lartë, nuk ka as laptop. Përcetim, në thash në krahasim me ai përcetim qendron, unë nuk e mohoj, po krahasim me vitin e kaluar, ka rënë numri i veprave penale në përgjithësi. Sa i përket veprave penale më të rënda për e cilë kanë ndikuar në perceptimin, ato vepra penale që në kompetencë të Prokurisë Speciale të Kosovës dhe prokurorit të Uleksit, domethënë nuk janë në kompetencën tonë. Ka pas vrasje ato, mund edhe ju Por ato po them që ato vepra penale nuk janë kompetencë prokurisë themelore në Pej, po të gjitha ato raste janë kompetencë Prokurisë Speciale dhe Prokurisë Oleksit në Prishtinë. Që është më keq që nuk kemi një laptop për gjyqtarë që dalin vend ngjarjes. Është më turp tash të më mbajt procedurë verbal, më mbajt me dorë. Me dorë me mani. Po tash di që gjenden ndoshta me privata laptop për daljen vend ngjarjes nuk kemi. Nuk kemi Zhvillohet kryetari një seancë aty. Po ma nuk është turp, unë ju parashtru, a nuk është turp mos me pas gjyqtari i cili del vend ngjarjes, mos me pas laptopin, me dal me laptop edhe me kry punën. Aty nuk është punë që shkruan 2-3 fjalë, 5 fjalë pa ato faqet tana jonë. Nuk e di, s'di që është gjenden, nuk e di që ndoshta privatisht gjenden, po me pas gjyqtari zyrtarisht laptopin që del vend ngjarjes nuk e ka. Gjendja e stafit dhe kushteve është e parafort në të gjitha gjykatat dhe prokuroritë e Kosovës. Të shohim se çka do i sjell KGK-s babadimri gjatë këtij viti. Jem muj gusht edhe tash veç nisin planifikimet buxhetore. Sa pritni me kohën për vitin ardhshëm buxheti për këshillin gjyqësor, edhe sa është dashur me kohën buxheti për këshillin. Faktikisht ne kena dërguar se kanë qenë afatet e dërgimit kërkesa buxhetore. Në lidhjen e fundit të këshillit gjyqësor i kemë kërkuar të njëjtat kushte sikur vitet e mëhershme. Shtimin e numrit bashkëpunëtorëve profesional. Ndoshta janë disa kërkesa specifike të dhëna posaçme gjykatës supreme që janë kërkuar shumë përkthyes, për shkak se ka numër përkthimeve të shumta. Praktikanta edhe jena shku prap në ato, domethënë plotësimin e vendeve që ka nevojë. Unë nuk e di, po shpresoj që do të konstituohet kuvendi, në mënyrë që atë kërkesë ta debatojmë edhe në Komisionin për Buxhet e Financa në kuvend se prapë kemi vinë e kuqe pse përket Ministrisë të Financave dhe nuk pritet diçka shumë prej tyre në kërkesat tona buxhetore dhe po mendoj që ka menduar sikur vitet e kaluara. Probleme pati edhe në policinë e Kosovës. Gradimet pa kriter e shoqëruan ngritjen në detyrë të policëve të Kosovës. Pas hapjes së konkursit, pretendentët për të marrë grada ishin nënshtruar testimit dhe bazuar nga rezultatet e këtij testimi, kandidatët me më shumë pikë u rekomanduan për t'u graduar. Mirë për shikues të nderuar, kur hulumtuesit tonë kontrolluan në regjistrat e rezultateve të testimit dhe regjistrat e atyre që morën grada, kuptuam se disa kandidat nuk kanë marrë pikët e nevojshme për t'u graduar. Fjala është për 4 toger dhe 1 kapiten, të cilët në listat e rezultateve figurojnë se kanë marrë shumë më pak pikë se kolegët e tyre, të cilët nuk kanë marrë grada. E për Shefkia Allaçin,
muskulozin nga Prizreni. Si duket, nuk ka më dëshira të parealizuara. Gjatë vitit të kaluar, baba Dimri ja kishte plotësuar dëshirën që ta fitoj gradën e kapitenit dhe të bëhet komandanti stacionit të policisë. Për disa minuta, Alfa Kontroll i Prizrenit ishte nën komandën e komandant Shekit. Personi dyshuar e Sh. Hallaçi, duke qenë në ndikimin e alkoolit, në kërcënimin e armës është futë në stacionin policor dhe në mënyrë të pa kontrolluar ka shten me armë, konkret raste ka shkaktuar danime materiale, për fat mirë nuk kemi viktima në lidhje me këtë rast. Ka gjujt me armë stacion policisë? Ka gjujt. Së bashku me Shekin, në burqet e vendit do qëndrojnë edhe shumë të tjerë, të cilët u arrestuan gjatë vitit nga policia e Kosovës. Ti kujtojmë edhe njerë disa nga operacionet më të suksesshme të cilat u zhvilluan gjatë këtij viti. Njëri nga operacionet më të mëdha të policisë së Kosovës ishte goditja e rrjetit të spionëve në komunën e Shtërpsës. 4 policë të Kosovës u arrestuan dhe shumë prova të tjera u sekuestruan. Xhirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Në drejtim të Shtërpsës për të implementuar planin operativ rrjedha për zbatimin e urdhëresave të gjykatës në kontrollimin e 6 lokacioneve në Shtërps, lidhur me rastin e të dyshuarit të pjesëtarit të MUP-it të Serbisë. Operacioni nis në 5 lokacione një trajtshëm. Pika e parë është basisja e shtëpisë së personit i cili ishte arrestuar në dhjetor. Policia! Shikues të nderuar, ndërsa basisja e parë vazhdonte, policia vazhdon në pikën e dytë, ku dyshohej se fshiheshin armë të strukturave paralele. Dyshimet e policisë ishin të sakta, aty u gjetën shumë armë. Në këtij momenti kemi vazhduar në drejtim të lokacionit caktuar që do të zhvillohet operacioni. Të arritën vendin e caktuar në mere në vika. Het dan, që ke shpirt. Policja! Dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro!
Që e kërgjoj se që e mdohet të kërgjina po. Si që përshri gjatë bastisit, në këtë lokacion, jenë gjithë një arsenal i armëve, të përfshi një përgjëtije, 2 AK-4 stoqa, një M48, një revolver TT, disa lloje thikav, municion. Bastisja vazhdon edhe në shtëpinë e rrështerit të parë, i cili dyshohet se ka dhënë informacione tek MUP-i serb. Marrëm gjata, vazhdo. Mrapa shtëpie marrëm gjatë, edhe një. Marrëm gjatë edhe një. Mrapa shtëpie. Co? Policia! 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 Kako policija bre? Ko je ovdje? Policija. Gdje? Dejan je na poslu. Dobro. Samo mi je smina. Policija. Rreshtar gjithçka është në rregull, hyrjen e kena vënë, gjithçka është në rregull, në kontroll është. Veç që presim pronarin e shtëpisë me orë për me bu bastisjen me këta kodi. Dyshimet se policët e Kosovës kishin dhënë informacione tek strukturat paralele të MUP-it serb e quan policinë edhe në shtëpinë e rrështerit të dytë. Gjatë tërë kësaj kohe, bastisjet vazhdoan në shtëpinë e 2 oficerëve të policisë, gjithashtu të dyshuar për dhënje të informacioneve. Mirëmëngjesi. Jem policia e Kosovës, kem mandat bastisje. Imamo preferenc vaše kuće, mi smo inspektorat policijskog osoba. Jel možemo da uđemo? Možemo, nema problema. Që ka po zbuloje. Operacion tjetër i rëndësisë së lartë ishte arrestimi i tezës së kokainës, ekspertës e cila në Kliqin të Pejës ndërtoi një laborator ilegal të përpunimit të kokainës. Ne kemi përcjellur deri në kufirin me Shqipëri, ku atje bashkërisht 2 polici tona, edhe policia e Shqipërisë, edhe policia e Kosovës,
e ka ndolur veturën dhe kanë filluar kontrollin. Në momentin se është zënë sasia e narkotikëve në atë veturë, është arrestuar personi, është konfiskuar sasia e narkotikëve dhe brenda qastësh në të dy vendet për një herë në operacion të koordinuar kemi filluar me bastisjet në të dy lokacionet. Në makinën ndaluar, u zbuluan 7 kg kokain. Zbulimi i dërgesës nënkuptoi edhe dhënien e urdhrit për nisjen e bastisjes në 2 shtetet, në Shqipëri dhe në Kosovë. Urdhrin për nisjen e bastisjes e zbatuan policët e antidrogës, të cilët ishin afër shtëpisë në Kliqin. Tash jemi futur veç në zonën e cila është përpunu deri tash kokaina, ku mund të shihni edhe mini laboratorin se si është përpunu edhe në çfarë mënyre është bërë përzierja e kësaj sasie të kokainës. Ne po besojmë që kokaina, sasia narkotikëve kokaina ka mënyrë të langë do të thotë për shteteve e Amerikës Latine, mas ne këtu në këtë farë mini laboratorin është përpunu dhe është shndruar në kokainë e cila shfrytëzohet në rrugë nga dilerët të ndryshëm. Atëherë mund të shihni edhe vetë mini laboratorin. Për momentin në Kosovë kemi të arrestuar 3 persona, ndërsa shteti shqiptar ka arrestuar edhe atje 3 persona. Operacioni ka qenë i koordinuar në mënyrë më të mirë të mundshme. Nikosisht është vepruar edhe në territorin e Kosovës, edhe në territorin e Shqipërisë, edhe pritet edhe shumë arrestime të tjera si në Kosovë dhe ashtu edhe në Shqipëri. Në Kliqin të Pejës, policia po mbledh dhe përshon sasitë e kokainës, të gjetura në laborator. Deri më tani janë arrestuar 4 persona, në mesin e të cilëve edhe ekspertë janë njohur me Novkën Tezja. Bastisje dhe arrestime pate edhe në lokacionet të dyshimta për prostitucion dhe kontraband me qenie njerëzore. Lidhur me këtë operacion, jem të angazhuar 2 njësit. Operacioni do të zhvillohet në regionin e Gjilanit. Detyrat tona specifike do t'i merrni tash, kështu që a jeni të gatshëm për me vazhdu të gjithë këtë detyrë. Rregull, voto. Edhe 1 kilometër. Në rregull, vazhdojmë. Komandan munol muzika pora. Mos vëz. Duhet mi tavoli muzika nolet. Kamor. Pranori, cila? Pranore. Amnin. Hadi shko. Pranore ku? Pranore. Jo, pranori nuk... Ku është? Ja loj se dim. Me të vërtetë në asaj edhe më për fund. Kontrolloj so. Vazhdo kodin e dytë. Pronari, po. Mbyllet derën. Për këtij momenti je arrestuar për gjitha drejtat tua do të njoftohesh.
ka diçka për ju? Një rregull e pas. Okej, gjatë bastisë në mëngjesit. Është e jote. Operacion tjetër i suksesshëm i policisë së Kosovës është edhe operacioni Dollari. Me që rast, është sekuestruar një shumë e konsiderueshme e parave të falsifikuara. Njësia e krimeve ekonomike dhe korupcion, sot me datë 12 nënët ka organizuar një plan operativ rreth identifikimit të dëshorëve, të cilët dyshohet se shkëmbejnë farat të falsifikuar dollar. Është arrit që të kapen dollar të falsifikuar të cilat ne kemi pas se informacion. Kështu që jo mundi vazhdoni edhe më njëherë do të shkohet në aksion. Shpia vonë mojt, ha? Cëllën shpi, dyja da? Ma vonë. Come si vede l'unia qui? Ma sboscio. Vediamo in onda solo. Ci ti giù, no, no, no. Sai chi sta sicuro? Që ta është i bim. Rëve që dhe pak. Dila ne? Din majt. O lodhe? Shike amrin. Kem urdhër me të arrestu. Sa vë bu? Vazhdo që ti dur, qëtë? Hani. Heqi këto, leja ty. Që ti dur, qëtë? Ku? A ki në isan me veti? Në arë me isan? Që ti dur për mas? Ta është kalëzëm kjerë. Ku të? Hinë ka dole. Shikues të nderuar, ne kaq kishim për sonte. Edhe gjatë vitit 2015, ju mund të raportoni korrupsionin dhe shkeljet të tjera në kallzo.com. Dhe nga unë Krishni Gashi, deri të premten e ardhshme, mos e shkelni ligjin.